Dëgjova, më ka shku mendja me u feju, diçka. A të ka shku mendja me u feju? Aha. E një e një pallatin 176 që thotë Elsa e don ti. Aha. E dua. Tani tani shiko, në radhë parë një duhet gjejmë një partner. Që ka potencial. Të ka shku mendja. Po mua më ka shkuar mendja, po. Ka shku mendja. Po, po. Okej, orkestra, mund ta bëjmë këngën, më ka shku mendja me u feju, ndoshta prej këtij momenti i bëhet ëndërr kjo kjo dëshirë. Asisto. Ka shku mendja E me marrë një ulqinake Një kosovara.